Derisa, qërshi ambitort, betet partnerja e ti e jetës, Sara Hoxha, e cila nuk i kurseu fjalët e mira për të. Sara, po më tregon, çka i uron sot letrit? I uroj suksesin më të madh në botë. Apo më tregon, a e kon gjatë gjirimeve të albumit, a e kon prezencë aty bashkë me letrin? Po, në shumicat kam qenë aty, gjithmonë backstage, po kam qenë aty, po. Apo më tregon pak qush është letri ku të bëhet pak nervoz, në ashtu në gjirima të këto e kanë lotë? Letri ka gjë shumë të mirë, që kur bëhet nervoz i zgjat vetëm 2-3 minuta, pastaj qetësohet më një herë dhe vjen në vete. Nga lodhja zakonisht nuk para bëhet nervoz, sepse është shumë punëtor, është qen i punës, kur i thonë, edhe kur është duke punuar, ajo i jep akoma më shumë adrenalin. Po që kur bëhet nervoz, sepse njeri është edhe ai, ndonjëherë bëhet nervoz, i kalon shumë shpejt. Do të thënë, mjafton që ti thuash e qetësohu edhe i kalon. Na pak më herët e patëm një intervistë me Letrin edhe e pyeta për albumin e tretë që kam e pas emrin tën. Sa po që kam jalon të poet, a je kënaqur edhe me emrin e poet? Pa, unë kam hipnotizuar Letrin që t'ja lej emrin ose timin ose të poetja, se bësha ka ta shohim. Nuk e di çfarë ka ai në kokën e vet të artistit. Unë nuk e di, ajo çka kemi bërë me hipnotizimin ishte thjesht për fan, ta shohim. Po një këngë për ty edhe pse ju me qenë edhe ti në videoklip bashkë me to. A e keni mendu na ja? E kemi menduar tek albumi i parë, po nuk u realizua dot se ishte pandemia, unë ndodhesha në Gjermani etj etj. Isha shtatzan. Te ky album nuk e menduam se nuk ishte një këngë që për një videoklip me mua. Apo më tregon tash të shtazania ma se qele si te, kur është në plan fëmija i dytë? Nuk e kemi akoma në plan, pa tjetër që kemi shumë qef që po i të bëm një motor ose një vla, po për momenti nuk është askund në plan edhe nuk jam shtazan. Për dorësëm? Asë për dasëm, nuk kemi akoma asë një plan. Për të organizuar këtë gjëngë këtu ishte shumë e vështirë, kështu që njëherë do presim dërisa të harrojmë të pjesën e organizimit. Edhe cili është një urim për fund? Uroj që gjithë publiku ta shijoj edhe t'i pëlqej shumë albumi Letrit edhe ashtu si që aje meriton edhe t'ja dëgjojnë tekstet me vëmëndje sepse është gjëja më e mirë që Letri ka. Edhe ditë bëj. Dhe erdhi momenti i shumë pritur. Ylli i hip-hopit u ngjet në skenë me një nga këngët më të komentuara të tij, Përshëndetje Hejtar. Let's go. Me plot energji, Letri ndezi atmosferën, duke performuar të gjitha këngët e albumit të tij live. Disa nga to edhe bashkëpunime me emra të suksesshëm. Momenti më i veçantë i gjithë eventit ishte ftesa që i bëri partnerës së tij, Sara Hoxhës. Çifti i dha magji mbrëmjes, duke kënduar e vallëzuar bashk, madje nuk munguan as puthjet. Por, Letri nuk e la pa e përmendur edhe atë që duket se e ka inspirimin më të madh të tij, vajzën Poem Blue. E thash po i babi të puna, dhe jo me i babi të puna, po i të puna, jo po i...